Zëdhënësi policisë në drejtorinë rajonale në Prizren Veselgashi njofton se nga spitali rajonal në Prizren është pranuar informat për një person të lënduar me armë zjarri. Patrulla policore ka dalur në vend të ngjarje, ka kuptuar se personi me inicialet BQ i lindur më 1992 është i plagosur në këmbë. Sipas hetimeve fillestare, i plagosuri derisa ishte duke manovruar me armë zjarri, dyshohet që është revole, është vetë plagosur aksidentalisht. Si pas mjekut është jashtë rezikut për jetë dhe momentalisht gjendet në salën e operacionit. Rasti ka ndodhur në shtypin e ti në R. Sulejman Vokshi në Prizren. Njësitë relevante të policisë janë duke u marrë me rastin.